E está na minha fechada que a temperatura até olho está no comungonho. Mundo é da tiva estirçói custa de parietese. É sido almoço curvechote e gente na biesca das olhas a baigoras. Põe um grotocito na família no comungonho. Atacou na calhoar, estina na dimrit e cuitou em chum da churi e me nostalgia. Vetëm 30 vjet më parë, kushtet e jetesës, teknologjia e çdo gjë tjetër ishin shumë më ndrysh se sa në kohën e sotme. Krahasuar me atëherë, fshatra tash janë të zbrazta, pasi edhe infrastruktura jo e mirë ka ndikuar që banorët të braktisin ato. Tafil Beqiri është 78 vjeç dhe jeton me bashkëshorten e tij në fshatin Bajgor të Mitrovicës. Ai me nostalgji kujton kohën sa ishte i ri dhe jetesën që kishin banorët në këtë fshat. Dashuri, vllaznëllak, bashkuam shumë më tepër, edhe jo më shumë, por edhe shumë e shumë më tepër se çi sot. Pse sot jenë largua gjinja, jenë tretë, jenë shku në tonë, kitonë, nuk janë qyshë jenë konë. Edhe për kundër kushteve të vështira, në të cilën jetonin rreth 30 antarë të familjes në një shtëpi, a i thotë se ishte dashuria ajo që i mbante në harmoni. Në ato kohë, rëfen a i, rrugët ishin plot me fëmi dhe kishte shumë gjallëri. Asë një pasha zëtin, asë një thmi, tashë kohë, asë Zdi që au bo kështu e që kush ku i në fojet as, po dërën as. Valoj i bëshin të dërdalecat rafë sa den tre shpis këtu. Me kacia gjithë ditën të ishin të atu qkaravit që ta shpesihet vetë më pës që trak që e bom na që ta shë. Për para, u koni knashti, nuk ka pos pasuni dhe ta shë, pës ka pos pasuni, ka pos knashti. Në familje, në lasnë lake, në mishësie, vike miku, rike një ovë. Edhe pse me vështirësi të shumëta, qifti Tafil dhe Shoa Beqiri ka në rritur 12 fëmijë. Edhe për zonjën e shtëpis, obligimet ishin të mëdha, si punet rrëth shtëpis, bagëtit e kujdesi për fëmijët. Jena merë që shë në merë se të nëherë ka morë shtirë, më konë se qëta është. Po, ka posë vyrë shumë, ka posë. Fëmi këna posë shumë, gjohë shumë, këna hikë bëllë dhe bëllë. Veç nuk për vike me dhe unë veti që është. E sëtë jo me të unë gjënë. Zonja Shoa të regon se shpesh ka ndodhur të zinte me nxjesi zgjuar, duke punuar pundore për t'u aplëtsuar nevojat fëmijëve të saj. Që shumë e rëkak shumë, më qelë këtë sabohin me furkë, të tjerë, të maru qëropë, të maru besa ka herë dhe gjampera, veç kur, mërë tri porë nuk i kumë gjona se dëmë dhe të minë. Kur së fleshë, në shumë në ishë, ditën së kësha e. Shtëpit e ndërtuara nga guret e fijes së kashtës, tash e sa kohë janë të braktisura.